miqtëre e diellit, ju përshëndes. Sot jemi në hapësirën e mjekut ku kemi dalë nga dyert e shtëpisë tonë dhe kemi ardhur të vizitojmë zotin Evin Dani, i cili është përfaqës i specialitetit të andrologjisë. Ne kemi bërë herë të tjera biseda me zotin Dani ku jemi munduar që të përqendrohemi tek problematikat më pikante që shqetëson figurën mashkullore. Zoti Dani, faleminderit që po na prisni në studion tuaj. Faleminderit dhe juve që në ndimonit të bëjmë publike apo të informojmë publikun tuaj dhe kujdo tjetër që na ndjek për disa probleme që fundi fundi janë dhe shqetësim dhe nësi mjek. Nga ato që hasni ju në punën tuaj të përditshme, cilat janë ato shqetësime që mbajnë përqindjen më të madhe të problematikës? Atëherë, Eneda, pra në qoftë se ju më ngacmoni mua për të krijuar një ide dhe për krijuar apo për diskutuar probleme të cilat janë më të shpeshta, në punën tonë një nga problemet më të shpeshta apo më të dukshme apo më të prekshme është një patologji që quhet varikocel. Si mund ta evidentojmë atë? Çfarë nën kupton, ku konsiston kjo lloj problematike? Atëre, varikocela e ka rëndësinë e saj, është shumë e diskutuar sot e kësaj dite, është një nga problemet më të diskutuara në problemin e andrologjisë apo në rastet e infertilitetit. Për përqindjen e lartë ajo paraqet. Ne themi që një nga problemet kryesore të mashkullit në jetën e tij të rritur është problemi i infertilitetit. Infertiliteti është një problem që tashmë është një problem shumë i rëndësishëm apo problem shumë serioz. Flasim për një përqindje që ka filluar të rritet këto vitet e fundit. Pra në qoftë se unë si mjek i vjetër prej 30 vjetësh që merrem me këtë patologji, themi që statistikat evropiane apo tona nxjinin që gati 10% e meshkujve apo të çiftëve më mirë me thënë më eksakt, kanë probleme të fertilitetit, pamundësit për të krijuar një fëmijë, mbas një vite kontakt apo pas një vite kërkese për të pasur këtë fëmijë. Vitet e fundit statistika tregojnë që ka një rritje që ka shkuar nga 13 deri në 15%. Pra në këto 20 vite të fundit kemi një rritje. Rritja e problemit të infertilitetit sigurisht mund të ketë shumë faktor, ku midis tjerave po diskutohet gjithmonë më shumë faktori ambiental, apo ndoshta dhe problemet e ushqyerjes të keq, ushqyerje jo të shëndetshme. Sigurisht faktori ser, ndotja e ambientit, të gjitha këto influencojnë apo është një nga momentet që po diskutohet pse kemi një rritje të problemit të infertilitetit. Po flasim gjithmonë për kemë meshkë. Themi për kemë meshkë, kemi rënje të numrit spermatozoideve apo cilësisë së saj për të arritur një shtatzani. Dhe në qoftë se është një problem që diskutohet kaq shumë, ne themi që shumë gjëra akoma jo shumë të qarta, jo shumë të vendosur apo të përcaktuar apo të vërtetuar plotësisht, në këtë përqindje ne kemi disa të qarta, disa probleme. Kemi disa patologji që tashmë pra janë shumë të njoftura për ne, janë shumë të diskutuara, pavarësisht se edhe këto kanë akoma të panjohur të tyre. Një nga këto problemet është pra ajo që quhet varikocela. Ky është një problem i lindur, i fituar? Atëherë, varikocela është një nga problemet tona për arsye se zë gati ka një përqindje goçat lartë. Meshkujt në përgjithësi kanë varikocelën prezencë tyre, që është një patologji e lindur, që zë gati 15% e meshkujt në tërsi. Studimet janë bërë, ne si vëndi, jemi vëndi vogële dhe ndoshta kemi qëtë vështirë për të bërë studime të tilla, por studimet janë bërë në vende shumë zhvilluara të Evropës dhe po të shohësh kë statistik, pra është ke të gjithë autorët apo të gjithë ata që janë marrë me këtë studim, rastin epidemiologjik, pra të përgjet sa është numri i tyre. Zakonisht për kuriozitet, studimet janë bërë ke para ushtarakët. Para ushtarakët janë një kontingent i mirë meshkujsh, të cilët para se të shkojnë ushtar, e ke si të thuash një numër goxha të mirë për të nxjerrë një konkluzion, pra një statistik. I ke shumë të disiplinuar për arsye se do shifër nga organe seksuale, gjë që nuk mund t'i grumullosh ka shumë njerëz në një moment tjetër apo
shkosh për shkak të çfarë mund të në një fakultet, thotë ajdeni këtu se unë do bëj një studim për Vajkocelën edhe gjithë unit të mbathura që do të vizitoj. Është çike vështirë, pra. Kurse ke para ushtarakët është gjithmonë shumë më thjesht dhe kanë gjetë vërtet një numër dhe kanë gjithë statistikat e tyre. Pra Vajkocela nuk është një gjë tjetër, vetëm një zgjerim i enës së gjakut të skrotit. Ne themi që çdo po kur themi zgjerimi në zgjakut të sistemit venos, pra në gjithë organin, qarkullon sistemi arterial dhe venos, në rastin konkret po themi sistemi venos. Pak a shumë, unë mund të krasoj, apo unë krasoj me pacientet mi për të përkuptuar, gjithmonë për shumë tek si që është puna e variceve. Pra varicet janë një zgjerimi në zgjakut, një dëmtim i klapave të sistemit venos, të ansive të poshme, dhe për shembull gjithë e kanë parë pak a shumë që ka zgjerim të enëve të gjakut te këmbët e një femre apo një mashkulli, të cilën dhe ata ankohen që un kam një problem, kam varice. Pra, për analogji mund të themi si krahasim pra varicet me varikocelën. Varikocela pra zgjerimi i enës gjakut të sistemit venos. Meqenëse un kam diçka këtu afër për ta bërë më të qartë apo diçka për t'ju ofruar për t'u bërë, se nuk është tamam ajo pamje dur. Ne mund themi që ky është testi. Ku është në test pra prodhohen spermatozidet. Shumë veta nuk e din, unë kuptoj që shumë meshkuj nuk e kuptojnë që ku prodhohen spermatozidet, pra në test e prodhohen spermatozidet. Në test e prodhohet edhe testosteroni, një hormon kaq i rëndësishëm, por në testet pra është ky organ kryesor për prodhimin e spermatozidit. Aty kur ne themi që kemi një mungesë, një pamundësi për krye një fëmijë, dihet se duhet vizituar dhe testet. Se aty gjem gati në 70-80% të rasteve si shkaktar i infertilitetit. Pra në rastin konkret në qofse ne ke varikocele, pra këtu është testi, këtu ka një epididimus i si maj, këtu është një duktus deferent ku do të kalojë spermatozoidi, të cilët janë bashkarisht me një sistemin arterial, arteria e penisit edhe vena e penisit. Më fal, të testit. Pikërisht ke kjo zona këtu, kjo bëqjellje që më sa duket, këto zjerohen dhe duke krijuar një zjerim të tillë, ato sipas të studimeve humbin një efekt që kemi, që themi ne, rritjen e temperaturës së skrotëve. Ne themi që testi ndodhet ka një temperaturë gati 0.6 deri në 1 grad më të ulët se sa temperatura e trupit. Kjo është vërtetuar, domethënë tashmë prej vitesh është vërtetuar, po është e qartë për të gjithë. Pra kjo ulje, po të kemi një ngritje të temperaturës së testit, kjo do bëhet shkak pra për uljen dhe dëmtimin e asaj që quhet pra spermatogenez, prodhimi i spermatozoideve. Këtu gëmi rënjet në urinë e spermatozoideve, cilësisë të tyre, formave të tjera, shkak pra për uljen e aftësisë riprodhuese. Dhe kur themi ne që kemi një ulje të urinës spermatozoide, ne e gjejmë kryesisht në varikocel pra. Dhe një nga shkaqet pra këtij mendohet që kjo varikocel duke prishur qarkullimin venos të gjakut, ul apo prish një mekanizëm të ndërtuar miliona vjet, si të thuash, pra kemi një ngritje të temperaturës trupit deri në 0.6 gradë, pra rritet temperatura, dhe në këtë rast ne themi që kjo mund të jetë shkak apo është shkak për dëmtimin e spermatogenezës dhe uljes së numrit e cilësisë së spermës etj. Etj. Pra, në rastin konkret ne themi që varikocela është një nga shkaqet. Është një nga shkaqet se ne gjejmë në 40% të rasteve të këmeshkujt që kanë probleme fertiliteti. Pra në rastin konkret nuk po themi që është vetëm varikocela, ka dhe shkaqe tjera. Po një nga shkaqet kryesore në bazë të studimeve, klasifikimeve është arritur që varikocela zë vendin e parë. Ne si androlog varikocela gjithandaj është varikocela dhe ne në radhë të parë kur kemi një problem të tillë eliminojmë ka apo s'ka varikocelë. Në qoftë se do gjejmë varikocel, kemi ne metodat tona apo ka një skem mjekimi, një drejtim se si duhet të zgjidhet problemi. Tani u thatë që është një problem i lindur. Si mund ta konkretizojmë për sa i përket këtij ekuilibri, momenti i kapjes i lidhur me trajtimin të kësaj problematike? Po, tashti, meqenëse që faktikisht varikocela është e lindur, pra kjo kshu e ka shansin për të lindur. Po çfarë ndodh? Kur themi që është e lindur, nuk do të thotë që është trashëguar, pra nuk do të thotë që e ka babai dhe kaloi ka nëna, apo dikush në familjen e tyre, në kuptimin që do ta ketë një breznë. Kështu e ka shansin ky person, ky djalë, që në ndërtimin e tyre ka një sistem venos, ndoshta defektos, që do të ketë si pasojë problemin e varikocelës.
Varikocela ka karakteristikat e veta. Është një gjë që kapet në moshën kryesisht të pubertetit. Në moshën e fëmijërisë ne kemi jashtëzakonisht të pakta rastet, mundësit për ta kapur. Për shembull, unë me kënd që ka shumë eksperiencë shumë gjatë, mund të kenë qenë 1-2 kalamaj për kaq vitesh që mund ta kem kap apo diagnostikuar në moshën 10 vjeç për shembull. Këtë zakonisht ne e kapim në moshën e pubertetit. Në këtë moshë bëhet diagnostikuese varikocela. Pra që kapet, që konstatohet si patologji e tillë. Dhe normalisht djali që ka një varikocel nuk ka ndonjë shqetësim kurse çfarë. Ai është si gjithë tjerët, bën aktivitet seksual, po tjetë më i rritur, nuk ka ndryçrregullime në drejtim të këtij aktiviteti për sfera seksuale, nuk ka dhimbje, nuk ka shqetësime, por ka një gjë, në kur të rritet, pra kur të kërkojë një fëmijë, ky mund të jetë një nga kontingjentet major, të rëndësishëm apo të potent për të pasë diçka, një problem të dëmtimit të spermatozoideve. Fakti që ju e përmendët që do kapet që në moshë, le të themi në moshë të vogël, ndoshta është edhe një mesazh që kontrollet që duhet të bëjnë prindrit të jetë edhe kjo pjesë tek djemt. Ne kemi një gjë. Në qoftë se një djalë i ri do konstatojë varikocelën që në moshën e pubertetit, që moshtare, për shkakun po themi në moshën 16, 17, 18 apo 19 apo 20 vjeç, kjo do të jetë një nga problemet shumë të rëndësishme për ta. Pra dikush që ka një varikocel, sigurisht për momentin nuk do t'i japë shumë rëndësi, se nuk ka asnjë lloj ankese. Por çfarë? Do t'i krijohen probleme jashtëzakonisht të mëdha. Do t'i krijohen probleme stresi, probleme shqetësimi psikologjike të ti dhe të familjes. Do të jetë problematik për bashkëshorten, familjen bashkëshore, për rrethit do zjerohet, ke njerëz në vend ndryshëm. Pse? Çifti nuk po realizon një fëmijë. Probleme do të jenë shumë si nga ana emocionale, psikologjike, po dhe nga ana financiare. Këta persona do të shpenzojnë shumë, do të shpenzojnë shumë për të arritur qëllimet e tyre, për të pasur këtë fëmijë kaq shumë dëshëruar në çift. Po që ne shqiptarët mund të themi që nuk e do vetëm çifti, po e duan gjithë, e duan prindërit e vajzës, prindërit e djalit, daja halla xhaja, fare fisni, komshit, ju thon kur do bëjnë këta ky çift i ri, pse s'po na bën një fëmijë. Pra është një problem shumë i madh. Që them që një problem kaq i vogël, që është varikocela, pra, që pa vëmendshëm, pa kujdesshëm ose që nuk e din, mos dija, do ta lejnë që do t'i hapë probleme shumë të mëdha. Gjë që ne e shohim, un kam vite që e shoh, e vuajn sa s'ka ku më këta persona. E vuajn se si ka mundësi, çfarë ka ndodhur këta. Edhe un po them këtë gjë. Do ishte mirë, si në gjithë vendet e Evropës, ka programe të caktuara të gjithë djemt që janë në moshën mbi 15-16 vjeç të bëjnë një vizitë ka andrologu, të bëjnë se absolutisht asnjë gjë s'ka përndodhur, vetëm thjesht një vizitë. Ndoshta unë e kam përsëritur diku me një emision tjetër, a ke ju, nuk e di. Ne jemi institucion publik. Këtu ke ne s'ka asnjë lloj shpenzimi. Unë them me sinqeritet, unë jam edhe në rolin e prindit tashmë, në kuptimin e kësaj. Flas edhe në rolin e prindit. Çka do bëhet me këtë fëmijë? Ai që e ka. Pra, normalisht një vizitë e thjesht e një djali në prag pubertetit ose masi ka filluar puberteti, për sa i përket testeve, pa paguar absolutisht asnjë gjë, ka përpara, them kështu, ëh, nuk ka asnjë lloj detyrimi për paguar diçka. E bëjmë vetëm për shëndetin e tyre, pra, meqenëse jam në këtë pozicion dhe kam këtë problem, pra, varikocelën. Ta fusim te kultura jonë mjekësore. Bota ka programet e tyre. Kur them unë bota, nuk po diskutojmë vende shumë të avancuara apo të paruara, Francë, Gjermani, Angli, po të vende të rreth nesh. I kontrollojnë kalamojt të rinj, domethënë gjithësisht vetëm për këtë problem, për varikocelën. Ka, s'ka. Dhe do bëjmë një parandalim, do ulim numrin e personave të cilët kanë probleme me infertilitetin. Po do të jetë një ndihmë shumë e madhe për ta fundit, në kuptimin e të ardhmes tyre. Pra nuk janë pak, janë 15% e meshkujve. Në 100 meshkuj 15 do kenë këtë problem. Kështu që me këtë rast do të thesha, jo me bë alarmante, në kuptimin e bukurit ka dalë një doktor flen televizor në Obonami, kuptoj, jo, ma nuk me qetësi, gjithë për të vërtetuar një gjë tjetër. Kështu që varikocela është vazhdon të jetë një nga problemet tona shumë të diskutuara, shumë prezente në problemin e
e infertilitetit. Mund të flasim pak për trajtimin në bazë të fazës kur kapet ky problem, sa i zgjithshëm ose i pasgjithshëm është? Atëherë, në themin varikocelën pra në diskutimin e këtij problemi është që kjo patologji sigurisht në bazë të dëmtimit që ka sjell, majtë dhe qëndrimi. Kur them majtë qëndrimi, këtu dashë një nga mjekimet e rëndësishme apo që vazhdon e kërkohet është një ndërhyrje shumë e thjeshtë. Pra ai që e ka, në qoftë se do të ketë, do të jetë potencial dëmtues që gjë përcakton mjeku, ne insistojmë për të bërë një ndërhyrje shumë thjeshtë. Ndërhyrja është ajo që quhet ligatura apo lidhja e venës spermatika, pra vena e cila sjell këtë dëmtim. Dhe këto gjëra bëhen që në fëmijëri, që kur të vi, kur themi fëmijëri, më fal, domethënë moshën pubertete apo në sa ka kaluar për pubertetin. Po operacioni është një thjesht fare. Operacioni bën sot tashti për një gjysë ore, jo më shumë se 40 minuta. Ri shumë një natë në spital, po ndonjëherë nuk ri dhe një natë, dhe të nesër shkon i jap për punë për të shkuar kudo. Pra normalisht nëse është një problem, ne un fakt më thën drejtën, po e pash problemin, un nuk i ndajem, i them, o do operosh, është gjithmonë për të mirë natyrën. Ndihet se parandalojmë gjëra shumë të mëdha. Po kur është një operacion thëmësiesi, nuk ka absolutisht asnjë lloj rrezikshmërie, qoftë për organin, qoftë në dërt të shtin, në asnjë vend botës nuk është pas se ka do ketë komplikacione. Është një gjë që është shumë e thjeshtë në lëkur një ngjako të cilën çdo njeri, çdo mjek, kur them çdo mjek urolog, ai që merret me këtë punë e bën me lehtësi më të madhe pa asnjë ndonjë problemi. Pra futet tek operacione të rutinë, që këtu tek ne janë shumë mirë të mundura. Jo, futet në operacion rutinë, në operacion të thjeshtë, në operacion pa shpenzime, në operacion çfarë them unë, domethënë, por, e di çfarë bën ajo. Shpëton djalin, shpëton çiftin e të ardhmen për një problem shumë të madh. Që thash, ndoshta për përcurit, që do krijojë probleme shumë të mëdha. Po që do krijojë shpenzime 100 herë më shumë se sa, domethënë ndërhyrja apo çfarë mund të ketë në ato momente. Kështu që unë do kisha thënë shpeshherë bëhet shkak për dëmtime të tilla që nuk është i pamundur për bë fëmijë. Pra fëmijën biologjikisht trashëgimtar çifti për dhënë. Çon dëmtime serioze të nazospermi, të cilët e than testin e hipotrofizon e bën problematik varikocela. Dhe ne kemi raste tona, shumëta, jo të pakta, që s'kemi çfarë të themi. Ky çift, ky djal nuk ka për të pasur fëmijë trashëgimtar të tij biologjikisht. Përse me donatora, ku diun se çfarë është tjetër gjë, kupton? Apo birësim. Po në fazë të avancuar, më thonë, ne folëm për këtë ndërhyrje që është e thjeshtë në një fazë të hershme, po në një fazë pak më të avancuar, sa vështirësohen trajtimet? Në fazën avancuar, gjithë që ne shohim pra, ne shohim praktikisht të shmë, ne konstatojmë për ditë varikocele, me qenë që me problemi fertilitetit. Në bazë të gjendjes, pra, në bazë të gjendjes ne kemi shpresat tona për të riparuar këtë gjendje. Sigurisht që varikocel bëhet dhe një farë moshe. Për shkakun nuk ka indikacion në moshën mbi 40 vjeç. Për shkak se gjërat kanë kaluar tashmë, dëmtimet janë ndodhur dhe nuk ka rikthim apo riaktivizim të spermatogenezës pozitive. Por normalisht ne themi që edhe në rastet kur ne i konstatojmë, jo vetëm pubertet, jo në mas pubertetit, pra në një adult, por në mosën edhe më të rritur, kur tashmë çifti djali është martuar dhe konstatohet varikocel, ne sigurisht ne kur është indikacioni për të bërë ndërhyrjen operatore, ne themi dhe kemi pas rezultatet tona që rriten gati në 80 apo 70-80% të rasteve arrin me shtatzani. Përmisim të gjendjes apo shtatzani. Pra, ne themi që varikocela është njëkohësisht dhe e kurushme, si shumë raste në të kundër të disa rasteve tjera që kemi, kjo është e parikurushme. Kjo është e pamundur për të rivendosur atë dëmtim të cilët tashmë ka ndodhur. Për fat të mirë, varikocela e kemi pra si një moment që mund të riparohet në rastin kur ky çift, pra ky mashkull e ka këtë problem. Rastet e pariparushme pastaj janë mund të jenë në faza shumë akute. Rastet e pariparushme pastaj është fatkeqësi për ne, për çiftin në radhë parë, por edhe për ne që si mjekë kësaj na vjen shumë keq, ngjeri me gojë mbyllur, s'dim çfarë të themi, si t'ia bëjmë, si t'ia rrumbullakosim, si t'ia bëjmë këta çkretë gjithmonë me dëshirën për të pasur një fëmijë tyre, nuk është ai kollaj të thush një gjë kaq të kënaqshme. Kjo ka ardhur nga neglizhenca e tepruar e individit? Tash neglizhenca, ne po themi. Ne po themi, pse mos është neglizhenca jonë, që duhet ta bëjmë, duhet të flasim ose konkretisht sot i po bën një punë shumë të mirë.
Po duhet flasim, ndoshta gjithë mjekësia. Në programet tona të mjekësisë nuk e kemi shumë varikocelën si shkak të infertilitetit. Bëhet vetëm një gjysë ore mjek orë mësimi dhe nuk flitet më. Shumë mjek ndoshta edhe nuk e dinë ashtu siç duhet. Pra kur themi neglizencë, mirë familjari që është problem, po në mjekësia që jemi pararoja, ai ne duhet ta japim domethënë informacione. Ne duhet themi keni kujdes, keni varikocelën që ndodh kështu e kështu e kështu. Themi që edhe është defektet e jonit si mjekësisë, ndryshe nuk mund t'i vëmë përgjegjësitë vetëm ke familjari apo prindërit e vet. Në fakt ne kemi vënë re shpeshherë që në fushata të ndryshme depistimi për patologji të ndryshme si për meshkujt edhe për femrat jepen mesazhe pozitive. Pse të mos jepet edhe për këtë patologji? Tashti çdo mjek në fushën e vet sigurisht do t'i japë një mesazh pra. Se një probleme. Unë po flas për punën time se kjo është ajo që më shqetëson. Pra, disha me të thënë, varikocela është shumë e riparueshme. Varikocela është një kontingjent, një faktor potencial për të kaluar mashkullin e infertilitet në problemet e pamundësisë për pas një fëmijë. Është diçka e kapshme, është diçka e dukshme, është diçka që mund të konstatohet dhe moshtare. Jo mundet, po konstatohet moshtare. Pse mos ta parandalojmë? Pse mos i krijojmë atë këtij çifti kur të rritet, mos ketë probleme të tilla? Një kohë që pra sistemi dhe jo shumë e shpenzueshme kur e kap ose pothuajse zero shpenzime kur e kap në fillimet e veta. Unë do kisha dëshirë pra që ndosha të ta shohin në këtë drejtim shumë njerëz që të një kontroll edhe çdo gjë mund të parandalohet me shumë sukses. Unë shpresoj që të kemi dhënë mesazhe pozitive sot për të gjithë ata që na kanë ndjekur dhe në fakt nga biseda në bisedë gjithmonë më tepër kuptojmë që kultura mjekësore, një vizitë thjesht pa pasur asnjë problem parandalon shumë halle të mëvonshme. Po, është vërtet kjo është. Doktor, faleminderit që ishit disponibël për ne dhe për shikuesit tanë. Do të kemi përsëri biseda të tjera së bashku. Unë uroj punë të mbar. Faleminderit dhe juve. Jeni të mirëpritur gjithmonë për një gjë, të mirën e pacientit. Miq të Reze Dielli, ishte kënaqësi që qëndruam bashkë në këshillat e andrologut të Vindani, ku sot u përqendruam te një nga çështjet e rëndësishme që haset në këtë specialitet, siç është varikocela.